Shtetori është muaj luftës kundër kancerit të gjirit. Bashkojmë zërin dhe forcën me kampionën tonë, Luizën, për të vrapuar për jetën. Jemi bashkë për të bërë thirrje të gjitha grave dhe vajzave që në këtë tetor roz të marrin pak kohë për të kujdesur për veten, për të kryer kontrollin periodik dhe mamografinë. Në Tiranë, por edhe në çdo spital rajonal, kemi garantuar shërbimin e mamografisë, një ekzaminim që ofrohet falas për çdo grua në çdo ditë të vitit. E dashur nën, motër, grua, për te I vrapit përditshëm, për të përkujdesur për fëmijët, niprit dhe mbesat, për të shkuar në punë, për të qërbyer në shtëpi, mos u kurse për të përkujdesur pikë së pari për veten. Tumori I gjirit është plotësisht I trajtueshëm nëse diagnostikohet në kohë dhe ne kemi garantuar terapit falas për çdo grua. Nxito të bësh mamografinë, bëhu dhe ti kampione e shëndetit. Jemi bashkë për të çuar zërin ton te çdo grua, mos e lë për nesër, kujdesim për veten. Bëjmë mamografin sot, kontroli hershëm, shpëton jetën. Bravo për jetën!